kulluri, shumë shkurt. Unë besoj që vetëmi grafik që ka një farë korelacioni më logik me rezultatin e pyetjes elektorale është ky. Sepse cili? Në këtu e dalloj tek Ediata apo tek Rama? Cili? 24? Mendimi pozitiv ku renditen të gjithë. Sepse Rama këtu është diku te 4.5 pikë ndaj mbi rezultatin elektoral tradicional 2017-2021. Në shifra absolute, 700.000 voçi. Kurse, fakti që Berisha, Basha dhe Meta janë në logore sot, i ka quar tek ai minimumi vetë po solid. Pra, ky 14% që ka Basha, është një 14% që nuk do Berishën, kryetar PD-ja dhe duan dhe Bashën, është një popull i përzier. Pjesa gri, po ta shohim nuk do asnjëri as tjetrin dhe fillon shpërndahet pasaj të ose janë duke pritur bashkimin? Ose janë duke pritur bashkimin, ose po së bashkuan do shpërndahet vota, ose dhe Meta dihet që ka atë ka një specifik që ka një vot të vetën. Nuk duhet përdor fjalë që nuk shkojnë sepse pak ai atë. Po është aty, kjo është politik. Pesha, pra, dhe të dy fakt janë në minimumin e vet. Berisha s'ka qenë kurrë 28%, ka qenë gjithmonë më lart, po edhe Basha ka qenë kryetari i PD-s bashkuar, nuk ka qenë të shifra. Kriza e PD-s i ka çuar më afër realitetit të sotshëm në projektimin elektoral. Po në shuarë thamën, pastaj gjithë ky grafik lëviz pak Rama, po për mendimin tim mund shkoj me shumë mundësi drejt humbjes, për shkak se viti 12 është normal që është i largët. Nëse gjithmonë ka i projekt serioz, flasim gjithmonë, ëh, jo bashkim me kake, jo ngjitje, jo ngjitje. Po ki parasysh 6 muaj i llogaritëm ne deri në zgjedhje kohë reale organizimi. Besoj që deri në qershor o merr drejtim, çështë opozitës, apo pastaj nuk merr dot më.